Shqipëria dhe Rumania kundërshtojnë qëndrimin e presidentit rus Vladimir Putin se si pas këtit fundit, rasti Krimea është i ngjashëm atë të Kosovës. Gjatë një takimi në Tiranë mes kryeministrit të Rumanisë Viktor Ponta dhe kreut të qeverisë shqiptare Edi Rama, dy zyrtarë të lartë deklaruan se nuk mund të bëhet krahasim mes çështjes Krimea dhe Kosovës. Paralelizmi është tërësisht pavend, sikundër edhe vetë ndërhyrja ruse shkon në sensin e kundërt të historisë. Që lukur lenu se aman entre ele. Situatat nuk ngjajnë midis tyre dhe nga pikpamja jon, besoj se duhet mbështetur Ukraina ashtu si Gjeorgjia dhe Moldavia në rrugën drejt integrimit evropian, ashtu si kundër Rumania beson se kjo zonë e Ballkanit Perëndimor do të jetë e sigurt vetëm në momentin kur të gjitha vendet do të jenë anëtare në Bashkimin Evropian. Gjatë takimin dy palësh, kryeministri Rama ka marrë mbështetjen e qeverisë rumune për njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe mbështetjen e institucioneve atje. Qëndrimi i kryeministrit është qëndrim që na jep një shpresë të madhe dhe të plot se në një kohë jo të largët edhe Rumania do t'i bashkohet familjes së vendeve që e kanë njohur plotësisht Kosovën. Unë mund të flas në emër të qeverisë dhe qeveria rumune mbështet zhvillimin e Kosovë dhe një Serbi e Kosovë antare të BE-s do të jetë zgjidhja më e mirë. Kryeministri rumun ka vijuar takimet me zyrtarë të lartë të shtetit dhe kuvendit.